pak luftra në historinë islame kanë qenë aq vendimtare apo aq me ndikim sa pushtimi i gatishullit iberik nga muslimanët në fillim të shekullit 8. Një ushtri e vogël muslimane mbriti në brigjet jugore të Iberisë në vitin 711 dhe deri në vitin 720 pothuajse i gjithë gatishulli ishte nën kontrollin musliman. Qarqe të ndryshme propaganduese e përshkruajnë këtë si një pushtim nga muslimanët imperialist dhe agresiv që nënshtrojnë një popullsi të krishterë me terror dhe forcë. E vërteta megjithatë është larg nga kjo. Është një konflikt shumë i ndërlikuar që nuk mund të përshtatet lehtësisht në termat Islami kundër krishtërimit ose lindja kundër perëndimit. Historia e pushtimit musliman të Spanjës është një histori e drejtësisë, lirisë dhe tolerancës fetare. Të kuptuarit të së vërtetës pas pushtimit musliman të Iberisë është kritike për të kuptuar historinë e mëvonshme të pluralizmit fetar, që do të lullëzoj gjatë historisë së Spanjës muslimane, që atë botë njihej si Al-Andalus.